Irsi, sot ne vazhdojmë të përgatitemi për të ndjekur pas Zotin ton Jesu Krisht, te kryqi dhe vari ti bosh në ditën e Pashkës. Kreshma e madhe fillon një javë nga nesër dhe është koha që gjithë secili prej nesh të përgatitet për të përqafuar disiplinat shpirtërore që kisha e shenjtë ka caktuar në një mënyrë të përshtatshme me forcën tonë shpirtërore dhe rrethanat e jetës. Duke qenë se agjerimi nga ushqimi i bollshëm dhe dhënia bujare për nevojtarët janë praktika karakteristike të kreshmës, kisha e drejton sot vëmendjen tonë te pasazhet e shkrimit të shenjtë që i vendos ato në kontekstin e tyre të duhur. Kur Shën Pavli u shkroi të krishterëve të Korintit, ati u desh të kujtonte atyre që të cilët kishin qenë ish pagan, që të frenonin lirinë e tyre në ato që hanin për hir të vëllezërve dhe motrave të tyre më të dobta në Krishtin. Tempujt pagan ishin një burim i konsumimit të ushqimeve të bollshme në Korinth, dhe disa të konvertuar të rinj mund të ktheheshin në paganizëm nëse shihnin një të krishter që hante mish që ju ishte flijuar perëndive të rreme. Shën Pavli paralajmëroi se skandalizimi i dikujt në atë mënyrë ishte një mëkat kundër Zotit dhe shkroi se nëse ushqimi është shkaku i rënies së vllajit tim, unë nuk do të ha kurrë mish që të mos bëj që vllai im të bjerë. Vini re se problemi nuk ishte te vetë ushqimi, por me mënyrën se si ngrënia e tij mund të dëmtonte dikë tjetër. Ai u bëri thirrje korintianëve që të kufizojnë lirinë e tyre për hir të të tjerëve. Ndërsa përgatitemi të heqim dorë nga ngrënia e mishit pas ditës së sotme deri në Pashkë, duhet të kemi ndërmend se nuk ka asgjë të gabuar në thelb me çdo lloj ushqimi. Problemi nuk është me atë që është në menu, por me mënyrën se si e përdorim ushqimin në mënyra të tilla që na dobësojnë shpirtërisht. Mos harroni se në tregimin biblik të Gjenezës, largimi njerëzve të parë nga Zoti manifestohet fillimisht në lidhje me ushqimin. Oreksi ynë i padisiplinuar është një shembull kryesor i sklavërisë sonë ndaj dëshirave tona, i varësisë sonë për të marrë atë që duam, kur dhe si të duam. Kjo është një formë idhujtarie, po aq e rrezikshme sa ajo që kërcënonte besnikërinë e korintianëve. Mund të jetë edhe më rrezikshme sepse është kaq delikate, pasi pak njerëz sot mendojnë se mënyra se si ushqemi është e rëndësishme edhe për anën tonë shpirtërore. Sidomos në një shoqëri konsumiste, ku ushqimi është i bollshëm, është kaq e lehtë të fitosh zakonin e të ngrënit në një mënyrë egoiste që nuk është e shëndetshme shpirtërisht apo fizikisht. Sa më thellë të rrenjoset kënaqësia prej shijes dhe stomakut, aq më të dobët bëhemi në aftësitë tonë për të rezistuar dëshirave të tjera egoiste. Kjo e bën më të vështirë vendosjen e nevojave të të tjerëve para atyre të tonave, ose kontrollin asaj që themi ose bëjmë për hir të të tjerëve. Ne nuk agjërojmë në kreshmë sepse disa ushqime nuk janë të pastra, por për të mësuar të ridrejtojmë dëshirat tona më të thella tek Perëndia. Përmbushja jonë tek ai, jo në barqe tona. Meqense tek çdo qenie njerëzore gjendet shëmbulltyra dhe ngjashmëria e tij, ne duhet ta agjërojmë në një mënyrë që na forcon aftësinë për t'i shërbyer atij, tek të afërmit tanë, veçanërisht ata që jemi të prirur t'i shpërfillim dhe i shpërfillim. Jo vetëm që agjërimi është një mjet i fuqishëm për shërimin e dëshirës egoiste, ai do të na kurse disa para në faturën tonë ushqimore që mund t'u japim më pas të varfërve dhe nevojtarve. Zoti e bën mjaft të qartë lidhjen midis shëndetit tonë shpirtëror dhe bujarisë ndaj të afërmëve tanë nevojtar në tregimin e tij të gjykimit të fundit. Standardi i përfundimtar i fatit të përjetshëm të njerëzimit është se si ne e trajtojmë atë pra Zotin ton, tek të urriturit, të eturit, të zhveshurit, të huajt, të sëmurët dhe të brugosurit. As ata në të djathën dhe as ata në të majtën e tij nuk kishin asnjë ide për rëndësinë shpirtërore të veprimeve të tyre. Por identifikimi i tij me ndonjërin prej këtyre vëllezërve të mi më të vegjël është aq i vërtetë sa çfarëdo që ne bëjmë ose nuk bëjmë për njerëzit në nevojë që hasim gjatë gjithë jetës sonë
e kemi bërë për atë, pra për Zotin. Uria, etja, sëmundja, krimi, dhuna, dhe të gjitha format e tjera të mjerimit njerëzor, si që njohim ne në kohën e sotme, janë simptoma të largimit tonë nga Perëndia. Në vend që të jetojmë si krijesa të bëra si pas shëmbëtyrës dhe ngjashmërisë së tij, ne të gjithë kemi ndjekur rrugën e Adamit të parë me kënaqësi krenare dhe egoiste. Kjo është arsye pse ne jemi të prirur të fiksohemi për përmbushjen e dëshirave tona, duke ignoruar nevoja themelore të të afërmve tan. Dëshirat tona egoiste dobësojnë aftësinë tonë për të vënë të tjerët para vetes në çdo fushë të jetës. Nëse duam të bëhemi ata që i shërbejmë Krishtit, tek vëllezrit e tij më të vegjël, ne duhet të mësojmë se jeta jonë, duke përfshirë parat, kohën dhe energjinë tonë, nuk përbën një ofertë madhështore për veten tonë. Jo, ne duhet të mësojmë të refuzojmë të kënaqim shumë nga prirjet tona, në mënyrë që të jemi në gjendje të ofrojmë Zotit që është i pranishëm tek të afërmit tan që vuajnë. Kreshma shkatëron egoizmin tonë dhe ka shumë ndër ne që nuk u pëlqen kjo gjë. Por cila rrugë tjetër, vëllezrit e mi? Përveç asaj të vetmohimit, do të na mundësoj të ndjekim pas Krishtin në kryq dhe të përqafojmë gëzimin e ngjalljes së tij si përmbushje të ekzistencës sonë. Nëse nuk mësojmë ta mohojmë veten me përulësi, ndërsa u shërbejmë të afërmit tan çdo ditë, atëherë si mund të pretendojmë vërtet se jemi të bashkuar me Krishtin, i cili ofroi veten për shpëtimin e botës? Nëse jemi me atë, dashuria e tij flijuese duhet të bëhet karakteristik për ne në mënyrën se si jetojmë, deri në pikën që mund të themi bashkë me Shën Pavlin: nuk jetoj më unë, por Krishti që jeton në mua. Edhe kur agjërojmë në një mënyrë të përshtatshme për rritjen tonë shpirtërore, por edhe për rrethanat e jetës, ne duhet të mendojmë të shërbejmë më të vegjërve prej tyre në të njëjtën mënyrë. Ne të gjithë mund të lutemi për ata që vuajnë, të ofrojmë miqësi dhe mbështetje për dikë që është i vetmuar dhe i shqetësuar, dhe i trajtojmë të afërmit tan me dashuri. Të gjithë ne mund të bëjmë një bekim për dikë që ka nevojë për ne. Ne të gjithë mund ta frenojmë vetkënaqësinë tonë në mënyrë që të rritemi në bujari. Mos harroni gjithashtu se ne kur nuk do të kemi forcën për të shërbyer Zotit me besnikëri tek njerëzit që nuk janë afërnesh, nëse nuk kemi mësuar se si të shërbejmë atij tek ata që janë pranesh, veçanërisht tek familja jonë. Le të bëjmë atë që mundemi për të mbajtur barrën e njëri tjetrit dhe për të ofruar lehtësim të çfarëdo lloji për problemet me të cilat përballemi. Dhe kjo është mënyra se si shërbejmë Zotit së bashku. Me gjithë sfidat që përballemi, kisha jone shenjtë për gjatë këtyre 3 dekadave, në drejtimin e kryepiskopit Anastas, kam mishëruar dashurinë e tij në mënyra të fuqishme, si për pjesëtarët e komunitetit tonë, por edhe ndaj të gjithë atyre që janë nevojë, duke ofruar dashuri konkrete me anë të veprave konkrete. Le ta agjërojmë të kreshëm në mënyrë që do të çlirojnë nga sklavëria e egocentrizmit, që shkakton kaq shumë mjerim njerëzor dhe që na pengon të shërbejmë shpëtimtarit ton tek çdo njëri prej këtyre vëllezërve më të vegjël. Le të shërbejmë njëri tjetrit atyre që janë nevojë, dhe veçanërisht nëpër familjet tona, në mënyra që të na përgatitin të hyjmë në një mbretëri në të cilën të fundit do të jenë të parët dhe të parët do të jenë të fundit. Të mos harrojmë kurrë atë që bëjmë ose nuk bëjmë, ndaj njerëzve që jemi të prirur të shpërfillim, ja kemi bërë vetë Zotit. Le të pendohemi, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, duke fituar forcën shpirtërore për të riorientuar jetën tonë për të shërbyer Krishtit tek të gjithë ata që janë të krijuar sipas imazhit dhe ngjashmërisë së tij. Kështu ne, me hirin e Perëndisë, mund të kemi shpresë të bekuar për të hyrë në mbretërinë e qiejve. Amin.